Ndërkohë që vendi është përfshirë nga vala e të nxehtit afrikan, fshati Fshat në bashkinë e Klosit vuan prej 30 vitesh për ujë të pishëm. Kryetari I fshatit Osman Xhaferi bëri prezente situatën e rënduar të banorëve të këtij fshati për të siguruar me shumë mundim ujë të pishëm nga burime natyrore të pacertifikuara nga ana higjieno-sanitare. Madje Xhaferi akuzon drejt për së drejti përfaqësuesit e zgjedhur për gjatë këtyre 30 viteve në pushtetin vendor apo si deputet në kuvendin e Shqipërisë që ndryshe nga premtimet elektorale nuk kanë bërë asgjë për ndërtimin e rrjetit ujë të pishëm për fshatin fshat. Xhaferi tha se edhe një projekt I nisur vite më parë për ndërtimin e një ujësillësi që do të asiguronte ujin e pishëm nga guri I bardh u la në mes, ndonëse depoja u ndërtua, por tubacionet u vodhën dhe askush nuk jep llogari për këtë. Problemi kryesor është uji I pishëm, se rast kena uji me pi fare. Ka 30 vjet që kush gjethet uji dhe uji nuk ka ishku bjesh ju. Uji nuk ka. Problem kryesor që vuj gjithë shati, të mosh uji me bidona në lumë. E ruhet në zipër me tuba. Ndë tuba seta ku ishe që bollafi më morë ujnë nga kuri barë. Ato e në dhe ullë, I shkatruhet tuba të I të sëpëtore I shkizën kajtë dhe ngejli po seta në vend, ujnë kuri barë për sëta fshatë. Na, 30 vetë ka që presim, ditë për ditë, ujnë kush vjekë të ujnë, ma thej vogëllë, ma I të gjatë. Ujnë s'ka. Pra të nuk e t'jive se di që ka qenë shtrejt tuba të dejmë shafshkuzës, e mbelu atë e ndarë së fshatë kanë që shtëri du bat gajtë, du bat të shdukën, po së edhe të gjenë në vend, në prapë se prapë ujë. Po pa I kanë zërë njëri, kush ka dashtë, ujë fshatë, kush ka dashtë I ka morë të bat I ka shqiti, ka shdukë. Edhe në prapë ujë, për e si mishë për bishë I. Kjo është burimi ujti që e ka falë zotë I këtu, po dhe ja, ka që ka. Nuk I përbalon. Kje është përpi? Burim që I vjetër, po... Kjo është e dionë. Kur vinë zjedhjet, vinë morin qafë, për qafën fort. Mrapa, premtime pa fund, mu nuk më ka interesu asiherë gjyra politike. Thjesht ujtë pishëm, e ujtë vadit, se po shkon 3 km është. Po vinë votimet, premtime pa fund, asë I lejgjone, u botë 30 vjetë. Të kontaktuar nga MAT Televizion për këtë shqetësim, drejtues të bashkisë Klosu shprehen se fshati fshat dhe disa fshatra të tjerë për rreth tij janë pjesë një projekti për furnizimin me ujë të pishëm dhe se pushteti vendor po punon fort për implementimin e tij.